السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 23 मार्च है. Sot është 23 mars dhe kjo ditë kremtohet në xhamat si dita e Mesihut të premtuar alayhis salam. Për të kujtuar rëndësinë e kësaj dite, djegat e xhamatit zhvillojnë takime të ndryshme anë mban botës. Pritet që gjatë fundjavës që vjen do të organizohen evente të tilla ku tregohet historiku i kësaj dite. Sot kam qëmtuar disa porosi të Mesihut të premtuar alayhis salam, në të cilat ai ka parashtruar pozitën e tij si dhe qëllimin dhe nevojën e ardhjes së tij. Dietarët musliman u munduan mjaft dhe bën çmos për të nxitur muslimanët kundër tij pas deklaratës së tij si Mesihu premtuar. Ata bënin gjithçka që ishte e mundur për t'ia dalë në krye kësaj pune. Madje edhe sot nuk kanë hequr dorë nga kjo sjellje, mirë po bashkësia e themeluar pre Mesihut të premtuar alayhis salam vijon të lullzohet me mbështetjen e Zotit dhe njerëzit e sinqert vazhdojnë të i bashkohen këtij xhamati. Hazret Mesihu i premtuar alayhis salam, duke argumentuar se ardhja e tij është në përputhje me profecitë dhe premtimet e Zotit, deklaron, ai shkruan, përderisa njëshmëria e vërtetë e Zotit, nderi, fisnikëria dhe vërtetësia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe fakti që Kurani është fjala e Zotit ishin vënë në shënjestër të sulmeve barbare e të padrejta, a nuk duhet të dërgonte Zoti shkatruesin e kryqit? A ka harruar Zoti fjalën e tij
inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Do të thënë, ne e kemi zbritur këtë libër dhe ne do ta mbrojmë atë. Mbani mend mirë që fjalët e Zotit janë të vërteta. Ai, sipas fjalës së tij, dërgoi një alarmues në botë, por bota nuk e pranoi atë. Zoti do ta pranojë atë dhe do ta shfaqë vërtetësinë e tij me sulme shumë të ashpra. Pastaj ai shkruan: Unë sinqerisht ju them që kam ardhur si Mesi i premtuar sipas fjalës së Zotit të Madhërisëm. Daq më pranoni, daq më mohoni, por të dini që mohimi juaj nuk do të sjellë asgjë. Atë që ka vendosur Zoti do të përmbushet në çdo mënyrë, sepse ai kishte shpallur në brahin që sadaqallahu wa rasuluhu wa kana wa'dan maf'ula. Do më thënë, fjala e Zotit dhe të dërguarit të tij doli e vërtet dhe u përmbush premtimi i Zotit. Në një vend tjetër, Mesihu premtuar selam shkruan: që të kuptoni se kush është i vërtet, ju duhet ta studioni këtë xhamat duke e krahasuar me rrugën e profetësisë. Vetëm parimet dhe konceptet nuk janë të mjaftueshme. Unë paraqes deklaratën time duke u mbështetur kriterit të rrugës profetike. Prandaj, përse të mos shqyrtohet ajo në bazë të këtij parimi? Unë jam i bindur që ata të cilët do të më dëgjojnë me paanshmëri do të përfitojnë dhe do të më binden mua, ndërsa ata që fshehin ligësi dhe kokfortësi në shpirtin e tyre nuk do të fitojnë asgjë. Rasti i tyre ngjan me atë që ka sy qakër, të cilit çdo send i duke në dyshe. Sa do të mundohemi për ta bindur që nuk janë dy sende, por është vetëm një, ai prapse prap nuk pranon. Mesihu premtuar selam i jep një shembull, thot: na ishte një herë një njeri qakër që punonte si shërbëtor. Pronari i kërkoi të sillte pasqyren nga brenda. Ai hyri brenda në shtëpi, por u kthye prap dhe pyeti: cilën pasqyrë duhet të sjell? Se aty janë dy. Pronari u mundua ta binte shërbëtorin se aty ishte vetëm një pasqyrë, por shërbëtori ja ktheu me habi: a qenë kam gënjeshtarun? Pronari i tha: nëse janë dy, atëherë thye njërin pasqyrë. Kur e theu pasqyrën, kuptoi që në fakt ishte gabimi i tij. Unë nuk di si të përgjigjem këtyre njerëzve të shtrembër. Nëse nxjerrin diçka, është një mori hadithesh, të cilit vet i japin rëndësi relative. Ata nuk dinë se një ditë njerëzit do të tallen me kësaj lloji bisedash. Çdo kërkimtar i së vërtetës ka të drejtë të më kërkojë argumente në mbështetjen e deklaratës sime. Edhe unë mund t'ua tregoj vetëm atë që kanë treguar të dërguarit të Zotit. Unë u tregoj dëshmitë nga Kurani dhe hadithi, si dhe argumente të logjikshme si nevojat e kësaj kohe, që janë të domosdoshme për vërtetësinë e një reformatori. Kam hartuar një përmbledhje në të cilën kam paraqitur afërsisht 150 qenjat, për të cilat kam miliona dëshmitar. Nxjerrja e gjepurave si argumente nuk është sjellja e të dëlirëve. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte paralajmëruar se reformatori i ardhshëm do të vi si gjykatës. Prandaj
bindjuni udhëzimeve të tij. Megjithatë, kundërshtarët shpirt lig gjen lloj hilesh dhe akuzash për të më kundërvënë mua, por ata duhet të dinë që përfundimisht Zoti i Madhërisëm do të shfaqë vërtetësinë time me anë të sulmeve të fuqishme. Po ta kisha gënjur, Zoti do të më shkatronte. Por kjo ndërmarrja ime në të vërtetë është ndërmarrja e tij. Unë kam ardhur prej tij dhe mohimi im është mohimi i tij. Prandaj ai vetë do të manifestojë vërtetësinë time. Për gënjeshtrimi dhe mosbindja ndaj Mesihut të premtuar selam do të shpjerë drejt mosbindjes ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Mesihu premtuar selam shkruan: mohimi ndaj meje është mohim ndaj Allahut dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Sepse ai që më kundërshton mua, së pari me azallah e pande Allahun si gënjeshtar, ndërkohë sheh që rregullimet e brendshme dhe të jashtme janë përshkallëzuar dhe Zoti i Madhërisëm nuk mori asnjë hap për përmirësimin e tyre. Edhe pse ai kishte fuqi për të bërë këtë në përputhje me premtimin e tij në ajetin inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, domethënë ne e kemi zbritur këtë dhe ne do të mbrojmë atë. Ai sheh që Allahu kishte premtuar në ajetin Istikhlaf që sikur erdhen profetët njëri pas tjetrit pas Musait alayhis salam, po ashtu do të vendoset sistemi i kalifatit në ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë, Zoti nuk e përmbushi fjalën e tij dhe nuk ekziston asnjë kalif për këtë kohë. Madje i duhet të mohoj që maazallah nuk qenë ka e vërtet ajo që thot Kurani famlar, se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është shëmbëlltyra e Musait alayhis salam. Ngjashmëria e tyre, pra midis të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe Musait alayhis salam, ngjashmëria e tyre dhe shëmbëllimi i plot kërkonte që në shekullin e 14 të vinte një Mesih në këtë ummet, ashtu sikur erdhi Mesihu i parë në ummetin e Musait alayhis salam pas 14 shekujve. Jo vetëm kaq, ai duhet të përgënjeshtrojë edhe ajetin e Kuranit që thot wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Kjo ajet paralajmëron ardhjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si shëmbëlltyr në një popull tjetër. Po kështu, ata duhet të hedhin poshtë shumë ajete të tjera. Madje e them me bindje që ata duhet të braktisin Kuranin nga fjala e parë Alhamdu deri te e fundit An-Nas. Mendoni mirë, a është i lehtë kundërshtimi im? Unë betohem në Allah se kjo është e vërtetë. Ai që më mohon mua dhe më kundërshton, edhe pse jo me gjuhë, por me veprat, ka mohuar Kuranin dhe është larguar prej Zotit. Zoti ka treguar këtë në një shpallje. Ai më tha, pra Allahu më drejtua mua dhe më tha anta minni wa ana minka. Ti je prej meje dhe unë jam prej teje. Mesihu premtuar selam ka nënvizuar që nëse dikush më mohon mua, ai e mohon Zotin, dhe duke më bindur mua, ai i bindet Zotit dhe fiton shkallën më të lartë të besimit. Megjithatë, kundërshtimi im nuk i përket vetëm personit tim, pra qenjësime, por është kundërshtimi ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj para se të guxojë dikush për të më mohuar dhe kundërshtuar, le të mendohet mirë dhe të përsjatet se kë po kundërshton në të vërtetë.
Duke shtjelluar këtë çështje, ai thekson se mosbindja ndaj Mesihut të premtuar selam rrjedhimisht shkakton edhe mosbindjen ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Duke ju përgjigjur pyetjes se pse mos pranimi i Mesihut të premtuar shkakton mohimin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ai qartëson që profeti alayhis salam kishte paralajmëruar që në umetin e tij do të vijë një reformator në krye të çdo shekulli. Ai gjithashtu kishte premtuar që imami juaj do të jetë nga mesi juaj dhe për të mposhtur fitnen e fesë krishtere do të vijë Mesihu dhe Mehdiu. Duke mohuar Mesihun e premtuar alayhis salam do të përgënjeshtrohen të gjitha profecitë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam lidhur me Imam Mehdiun. Në këtë mënyrë, a nuk do të quhet ai mohuesi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Unë qartësoj prap se kundërshtimi ndaj meje nuk është i lehtë. Para se të më quaj qafir, njeriu duhet të bëhet qafir vetë. Do të vonoj shpalja e mosbesimit dhe devijimit tim, por së pari duhet të pranoni devijimin dhe poshtërsinë tuaj. Ai që më akuzon se pas kam mohuar Kur'anin, famlar dhe hadithin, së pari vetë duhet të kundërvihet atyre. Unë jam vërtetuesi i Kur'anit dhe hadithit, dhe nëpërmjet meje është shfaqur vërtetësia atyre. Unë nuk jam i devijuar, por jam Mahdi, i udhëzuar prej Zotit. Unë nuk jam mohues, por jam ndër besimtar të sinqert. Gjithçka që kam shprehur është e vërtetë dhe është në përputhje me atë që më ka treguar Zoti. Çdo kush që i beson Zotit dhe u nënshtrohet Kuranit dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam duhet të heshte pas deklaratës sime. Por çfarë mund t'i bëhet të pabindurit dhe të padëgjueshmit? Vetëm Zoti mund ta bindë atë. Mesihu premtuar alayhis salam ka bërë këtë bisedë me një musafir dhe e ka porositur të mos nxitojë për të gjykuar deklaratën e tij, por ta studiojë me sinqeritet dhe pa anshmëri. Ai ka thënë në një vend tjetër: nëse nuk vajnë nga shpirtlikësia dhe kokforcia, atëherë le të më dëgjojnë dhe të më binden mua. Ata do të shohin se si Zoti do t'i nxjerrë ata nga errësira dhe i shpije drejt dritës. Unë jam i bindur se çdo kush që më ndjek me qëndrueshmëri dhe sinqeritet nuk do të humbet kurrë, por do të fitojë jetën e amshueshme. Ai do të jetë faqe e bardhë në këtë jetë, ndërsa do të gëzojë mirësitë e Zotit në jetën e paskësajme. Ai që është i pastër nga zemra dhe i druhet sinqerisht Zotit, i jap këtë gjykim të Isait alayhis salam lidhur me ardhjen time. Ai le të mendojë se a ishte e drejtë përgjigjja e Isait alayhis salam për akuzën e hebrejve se para Mesihut duhet të kishte zbritur Elia. Hebrejt e nxirrin librin e Malakias, ku thuhet për ardhjen e Elias e jo të shëmbulltyrës së tij. Megjithatë, Isa alayhis salam deklaroi: në daçi të pranoni, ai është Elia që duhet të vi. Nëse doni, parashtroni këtë çështje ndonjë gjykatësi dhe shikoni se kujt t'i jap të drejtën. Sigurisht, ai do t'i jap hakun hebrejve, sepse do të gjykohet në bazë të asaj që ishte shkruar. Megjithatë, ky vendim nuk do të jetë i drejtë, sepse një besimtar që i beson Zotit dhe di se ai është se si është cilja e profetëve në botë, do të besojë gjithçka që ka thënë Isa alayhis salam. Pra, Mesihu premtuar alayhis salam pyet se a nuk është rasti i tij i njëjtë me Isa alayhis salam? Po të keni frikën e Zotit, duhet të rrëqetheshit para se të thoshet që kjo deklarat është e rreme.
mirë për këta njerëz që nuk kanë as besimin e atij njeriu që i përkiste popullit të Faraonit dhe kishte thënë që nëse ky, pra Musa alayhis salam, është gënjeshtar, do të shkatërrohet vetë nëse do të vepronin me druajtje ndaj Zotit. Së paku duhet të thoshin këtë e pastaj të dëshmonin a më mbështet Zoti i Madhërisht apo më shkatron. Ai zë që ishte nisur nga një qytet e vogël është përhapur gjithkund dhe po ushton në 210 vende të botës. Kjo është argument për vërtetësinë e tij. Vendet e largëta ku para 30 apo 40 vjetësh askush nuk kishte imagjinuar që do të mbërë mesazhi i ajatit, sot jo vetëm që janë përgjigjur kësaj thirrjeje, por në ato vende Allahu na ka falur besimtar të sinqert me besim të palëkundur. Do t'ju rrëfej një ngjarje nga një shtet i vogël afrikan që quhet Benin. Në vitin 2012 u themelua xhamati në një fshat dhe Ibrahim Sahibi pranoi Ahmediatin. Duke qenë musliman dhe njëri i ditur, ai përparoi në sinqeritet dhe besnikëri. Ai filloi të përcjell mesazhin e xhamatit anëtarëve të tjerë të familjes së tij. Vllai i tij, si reagim që ishte i dhëtar, si reagim ndaj thirrjes së tij, nisi të grinde me të zihej me të. Megjithatë, kjo nuk e ndaloi atë nga përpjekjet e tij të sinqerta për t'i ftuar ata në Islamin e vërtet. Fal përpjekjeve të tij, 3 fshatra fqinje përqafuan mesazhin e xhamatit. Duke parë suksesin e tij, vllai i tij duke në bashkëpunim me një shok tjetër kurdisën planin për të hequr qafe vllain duke e vrarë atë, pra Ibrahim Sahibin. Duke parë shtrirjen e xhamatit me shpejtësi, kujtuan se vrasja e Ibrahim Sahibit do të ishte zgjidhja e vetme. Ndërkohë, Ibrahim Sahibi pa në ëndër se vllai i tij i madh dhe shoku i tij kanë hapur një grop dhe ishin duke mbushur atë me diçka. 3 ditë pas kësaj ëndre, shoku i vllait të tij u sëmur në rrethana të çuditshme dhe vdiq. Vllai i tij akuzoi Ibrahim Sahibin, gjoja kishte gisht në këtë vdekje. Dhe me siguri ai duhet të ketë dhe akuzoi që Ibrahim Sahibi ka përdorur magji kundër shokut të tij. Pas disa ditësh, Ibrahim Sahibi pa një ëndër tjetër që vllai i tij qëndronte ngjitur me trungun e një peme dhe e maste veten. Është tradita e atij vendi që para se të hapin varrin, njerëzit bëjnë matjen e trupit me lëkurën e pemës. Pas disa ditësh u sëmur bashortja shtatzën e vllait të tij dhe ndroi jetë pas 2 ditësh. Madje edhe fëmijët e tij filluan të sëmureshin dhe nuk shëroheshin. Vllai i tij shkoi te prisi i zonës, pra që quhet mbreti i atij rajoni, dhe ju ankua që vllai i tij Ibrahim Sahibi po përdor magji kundër tij dhe i kërkoi ndihmë. Madje për të nxjerr punën për të nxjerr punën, vllai i tij i dha edhe një shumë parash. Prisi e thyri Ibrahim Sahibin dhe i foli shumë ashpër që ai gjoja ka përqafuar një fe të re dhe tani po e përhap atë. Ai e kërcënoi Ibrahim Sahibin që për të hequr dora nga kjo fe, përndryshe nuk do të jetoj për nesër. Ibrahim Sahibi u përgjigj se kam pranuar besimin duke e gjetur të vërtet. Dhe tashmë nuk mund të kthehem mbrapsht. Jeta dhe vdekja janë në dorën e Zotit. Prisi y kundërpërgjigj dhe i tha, unë jam Zoti i këtij vendi.
ju dini mirë që unë bëj ashtu siç më pëlqen. Nëse vendos që dikush të ekzekutohet, të nesërmen askush nuk ka fuqi të më kundërvihet. Ibrahim sahibi ju përgjigj që unë nuk dua të komentoj këtë që ju u thoni ndjekësve tuaj. Mirë po, unë nuk do të largohem kur nga feja ime, e cila është Islami i vërtet. Prisi u gjendosë nga inati dhe porositi njerëzit e tij që Ibrahim sahibi të mbyllë në një dhomë. Teksa ata po i shoqëronin Ibrahim sahibin për ta izoluar atë, ai u tha që të mos hynin në këtë çështje, e të linin që të shkojnë në shtëpi. Në këmbim të parave ata e lanë të ikte. Të nesërmen, kur lindi dielli, prisin e zuri paraliza, dhe ai nuk mund të lëvizte nga vendi. Ai vdiq pas 2 ditësh. Duke parë këtë gjendje, vëllai i tij që deri tani e kundërshtonte me ashpërsi të madhe, çoi fjalën te paria e fisit për tu pajtuar me Ibrahim sahibin. Ndërsa Ibrahim sahibi u përgjigj se ai kur nuk ka pasur konflikt me vëllain e tij dhe si ahmedian ai gjithmonë anohej nga marrëdhëniet e mira. Ngjarja e vdekjes së prisit u përha gjithë vend dhe kështu u dëshmua vërtetësia e xhamatit. Pra, mbështetja e fuqishme hynore ndaj Mesihut të premtuar selam po shfaqet edhe sot. Mesihu premtuar selam shkruan: ai thot, unë betohem në Zot, që mira shenja janë shfaqur për vërtetësinë time në të kaluarën, madje ato po shfaqen edhe tani, e do të vijojnë edhe në të ardhmen. Po të ishte ky plani i njeriut, nuk do të gëzonte kur kaq shumë mbështetje. Ky është projekti i Zotit. Pastaj ai shkruan duke nënvizuar nevojën e një reformatori, ai thot: ka ardhur koha për të dhënë fund të rregullimeve, ashtu siç vjen koha për të korrur të mbjellat. Shpërfillja dhe fyerja ndaj të vërtetit kanë kapërcyer çdo kufi. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam me azallah nuk vlerësohet as si një mizë dhe apo blet. Njeriu i trembet bletës apo milingonës, por nuk trembet duke fyer të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Me sjelljen e tyre, ata meritojnë për shkrimin e ajetit kadhabu bi ayatina, pra ata përgënjeshtruan shenjat tona. Aq sa kishin mundësinë, kanë hapur gojen kundër ti dhe përdoren çdo sharje dhe llomotitje kundër ti. Dhe tashmë ka ardhur koha që Zoti t'i imposhtë ato. Në kohëra të tilla, Zoti gjithmonë dërgon dikë që ka sedër për madhështinë dhe glorifikimin e Zotit. Njeriu i tillë mbështetet nga ndihma hyjnore. Ndonse çdo gjë bëhet nga Zoti. Ardha e njerit të tillë bëhet për ta përmbushur praktikën e Zotit. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Dhe ti nuk do të shikosh dhe nuk do të gjesh asnjë ndryshim në praktikën e Zotit, në ligjin e Zotit. Tashmë ka ardhur koha dhe Allahu i Madhërisëm më ka dërguar mua sipas praktikës së Tij. Duke studiuar fjalët e Tij, ne mësojmë që sa herë që çështja e botës ka të ndiset për mos më keq, merren masa në qiell për ta ndrequr atë. Kjo është shenja e Tij se ka ardhur koha e përgatitjes. Pra, shenja e të vërtetit është që ai vjen në kohën e duhur. Ai thot, shenja më e madhe për vërtetësinë e profetit apo të reformatorit është që ai duhet të vijë në kohën e duhur, kur nevojat e kërkojnë me ngullm. Le të dëshmojnë njerëzit duke u betuar që a mos është kjo koha që kërkon përgatitje qiellore? Ta dini që çdo gjë bëhet me urdhrin e Zotit. Nëse i gjithë xhamati ynë ngujohet brenda shtëpive të tyre,
prapë se prapë do të përmbushet misioni i tij. Dhe Dejjali do të mposhtet. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ne I ndrojmë këto ditë midis njerëzve. Fuqia e Zotit tregon se tashmë ka ardhur fundi I Dejjalit. Kur dikush mbërin në shkallën më kulmore të përparimit, e kujton se tashmë zotron çdo fuqi dhe ka arritur të gjitha sukseset e mundshme, atëherë fillon rënja, degradimi dhe shkatrimi I tij. Prandaj, tashmë ka filluar rënja e të gjitha fuqive, të cilat trumbetojnë me të madhe katërqipërisht. Të gjitha fuqi që janë mbledhur kundër Islamit, kundër Ahmediatit apo kundër mësimit të Premtull selam I pret shkatrimi. Ai shkruan: kulmimi I tij tregon se ai do të pasojë një rënje. Lulëzimi I tij është shenje për shkatrimin e tij. Po fryn një flladh e lehtë dhe punët e Zotit nuk bëjnë nxitim. Sikur të mos kishin asnjë argument për vërtetësinë tim, për vërtetësinë tonë, muslimanët thjesht duke vështruar gjendjen e tanishme kishin për detyrë të vërteteshin dhe të kërkonin Mesihun që përse ai ende nuk ka ardhur për të thyer kryqin. Nuk u duhet të thërrisnin atë për çështjet e tyre të brendshme? Nuk u duhet të thërrisnin atë për çështjet e tyre të brendshme, por nëse kishin sedër për Islamin, duhet të ftonin atë për të mbrojtur Islamin. Detyra e tij është thyerja e kryqit, dhe këtë po nevojitet në këtë epokë. Në një vend tjetër ai shkruan: unë kam ardhur për të larguar ateizmin, I cili po përhapet vrullshëm. Për këtë arsye ai quhet Mesiu I premtuar. Nëse hoxhallarët kishin sadopak dëmshuri ndaj njerëzimit apo synonin mirëqenien e tyre, ata nuk do të silleshin kurrë kështu, siç po sillen me mua. Kush mund të thotë që të mos bëhet diçka që Allahu ka urdhëruar të bëhet? Nëse kanë lëshuar fetve dhe vendime fetare kundër xhamatit, ata nuk kanë arritur të frenojnë ecurinë e xhamatit, I cili vijon të përparojë. Derisa Allahu ka vendosur për diçka, askush s'e mund të pengojë atë. Mesiu Premtull selam shkruan: kundërshtarët tanë po në shërbejnë duke përhapur mesazhin tonë në lindje dhe perëndim. Qoftë duke kundërshtuar ata prap po përçojnë gjithkund mesazhin e Ahmediatit apo Islamit të vërtet. Shumë kush shkruan dhe kontaktojnë xhamatin duke shprehur se kishin dëgjuar fjalë të pahishme rreth xhamatit nga filan hoxh dhe kishin kuriozitet dhe kështu filluan të shurtojnë ato akuza. Sot literatura e xhamatit mund ta gjendet lehtësisht në internet, prandaj është lehtësuar studimi krahasimtar. Shumë kush hyn në xhamat pasi që kanë studiuar rreth tij. Kështu edhe hoxhallarët dhe kundërshtarët po bëhen mjet për të orientuar njerëzit drejt xhamatit. Duke ju përgjigjur pyetjes se derisa ne po I ndjekim mësimet e Islamit dhe përderisa ka aq shumë ndarje sektare në Islam, përse duhet themeluar një sekt I ri dhe përse njerëzit duhet të antarësohen në të? Ai shkruan: shumë kush pyesin se përse duhet ky xhamat? A nuk po kryejmë namaze apo agjërojmë ne? Ata po u bëjnë hile të tjerëve në këtë mënyrë. Mundet që disa të paditur të mashtrojnë nga këto akuza dhe të pajtohen me mendimin e tyre se përderisa ne falemi, agjërojmë dhe lutemi, atëherë përse duhet kjo ndarje duke krijuar një sekt? Me të vërtetë, mendimi I tillë formohet nga qëndrimi I përcipët dhe mungesa e njohurisë. Nëse e quani përçarje, atëherë jo unë, por Zoti është shkaktari I kësaj përçarjeje, I cili krijoi këtë xhamat.
gjendja e besimit ishte dobësuar aq shumë, sa që fuqia e besimit kishte marrë atë pjetë. Allahu i Madhrishëm ka dashur të ungjall njerëzve frymën e besimit të vërtet përmes kësaj bashkësie. Prandaj akuza e njerëzve është e pa bazë dhe absurde. Prandaj mos lejoni kurrë që këto dyshime të cytin përshtjellje dhe ngatresë në zemrën tuaj, sepse ato e shkatrojnë njeriun. Disa persona që janë antarësuar në xhamatin ton përmes letrave më kanë njoftuar që ata nuk kanë ditur se si të përgjigjen kur u është thënë se përse nevojitet ky xhamat, derisa edhe muslimanët e tjerë falen, recitojnë shahadetin, agjerojnë, bëjnë vepra të mira dhe sillen me sinqeritet. Kur lexoj letrat e tilla, i ndjej keqardhje dhe mirim për këta njerëz që ende nuk kanë kuptuar qëllimin dhe arsyen kryesore të ardhes sime. Ata shikojnë vetëm anën sipërfaqësore, që muslimanët e tjerë i ndjekin formalisht porositë e Islamit dhe përmbushin detyrat fetare. Edhe pse atyre u mungon shpirti i vërtet, nuk duhet vetëm adhurimi formal dhe sipërfaqësor, por duhet ai që është i vërtet. Prandaj bisedat dhe ngatresat e tilla veprojnë si magji. Ata nuk mendojnë për të ushqyer shpirtin me besimin e vërtet, i cili shpëton njeriun nga një vdekje e mallkuar. Këta njerëz që ndjekin verbërisht traditat dhe zakonet fetare, mbajnë syt vetëm në të dukshmen, por nuk kërkojnë realitetin thelbësor. Në dorë ata mbajnë lëkurën dhe jo bërthamën. Muslimanët ndonë se bëjnë veprat, por atyre u mungon druajtja ndaj Zotit. Nëse me të vërtet veprat e tyre të ishin të drejta, atëherë përse nuk sjellin asnjë rezultat? Disa muslimanë nuk kuptojnë që cila nga sjellja e tyre u kundërvihet mësimeve të Islamit. Ata shprehin se përderisa besojmë në shahadet, kryejmë namaze, agjerojmë në ditë të caktuara, paguajmë zeqat, atëherë ku qenë kemi kundër Islamit? Por nuk mjafton kaq. Unë ju them që veprat tuaja të mira nuk të denje për të quajtur të mira, por janë si lëvozhk apo lavore të cilës i mungon fruti. Nëse me të vërtet ato janë vepra të mira, atëherë përse vallë nuk sjellin rezultat? Mund të quhen vepra të mira vetëm nëse janë të pastër nga çdo lloj papastërtie. Unë nuk mund të besoj kursesi që një njeri besimtar i druajtur ndaj Zotit dhe mirëbërës të kundërvihet njerëzve të sinqert. Ata më quajnë të pa fe e nuk i friksojnë Zotit. Unë betohem në Allah që ai më ka dërguar në këtë botë. Unë betohem në Allah që ai më ka dërguar në këtë botë. Po të kishin sa do pak druajtje për Zotit, ata nuk duhet të më kishin mohuar. Po të ishin të sinqert, do të kishin frikë të qënderonin emrin e Zotit. Po të i besonin sinqerisht dhe besnikrisht Zotit, të friksoheshin nga dita e gjykimit dhe të vepronin sipas ajetit kuranor, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Do me thënë, mos shko pas diçkaje për të cilën nuk ke njohuri. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka njoftuar që qëllimi i ardhjes së Mesihut të premtuar është mbrojtja e Islamit nga sulmet e brendshme dhe të jashtme. Mesihu i premtuar alayhis salam ka qartësuar në një shkrim. Ai thot: I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte paralajmëruar për ditët e mëvonshme që do të shfaqin dy lloj fitnesh, të brendshme dhe të jashtme. Fitnia e brendshme, pra ngatresat e brendshme, janë ato që muslimanët nuk do të jenë më në rrugën e vërtet.
dhe do të nënshtrohen nga shejtani, do të mbizotrohen nga shejtani, duke përfshirë në bigjoz, kurvëri, alkool dhe çdo lloj shfrenimi dhe shkeljeje, ata do të dalin nga kufit e caktuar prej Zotit. Dhe ata do të shpërfillin ndalesat e tij. Do të braktisin namazin dhe agjërimin, do të përbuzen urdhrat e Zotit dhe do të përtallen porositë e Kuranit. Ndërsa fitnia jashtme do të jetë e tillë që do të bëhen shpifjet ndaj figurës së shenjtë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kjo gjendje është përshkallëzuar sot dhe po tentohet të njolloset dhe qëndrohet Islami duke përdorur të gjitha sulmet lënduese. Do të përdoret çdo dredhi dhe çdo plan i mundshëm për të provuar karakterin hyjnor të Jezusit dhe për të shtyrë besimin në mallkimin e kryqit. Prandaj, për të ndrequr të dyja këto ngatresa të brendshme dhe të jashtme, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam solli këtë myshdë që do të vijë një njeri në umetin e tij, i cili do të quhet Mesih, biri i Mërjemes. Ai do të shkatërrojë ngatresat të jashtme, do të demaskojë realitetin e religionit të kryqit. Për këtë arsye, pra, ndërsa duke sheshuar të gjitha mosmarrveshjet dhe devijimet e brendshme, ai do të shpjerë njerëzit në rrugën e vërtetë dhe të udhëzimit. Prandaj, ai do të quhet Mehdi, i udhëzuari. Kjo myshdë është shënuar në ajetin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Përderisa ne kemi pranuar Mesihun e premtuar selam, shkalla e lidhjes dhe druajtjes sonë ndaj Allahut të Madhërisht duhet të jetë më e lartë se muslimanët e tjerë që nuk e kanë pranuar Mesihun e premtuar selam. Përshkrimi që Mesihu premtuar selam u ka bërë muslimanëve nuk duhet të përkojë asesi me gjendjen tonë. Veprat tona duhet të jenë të hishme dhe të nënshtrohen gjithmonë vullnetit të Allahut. Mesihu premtuar selam ka shkruar: duke u lidhur në beslidhje me mua, njeriu nuk duhet të dëshmojë vetëm që ky xhamat është i vërtetë. Allahu nuk kënaqet me bindje, derisa nuk shfaqen veprat e mira. Derisa jeni të arsuar në këtë xhamat, bëni përpjekje për të pastruar dhe për të druajtur Zotit. Ruhuni nga çdo gabim. Kaloni këtë kohë në lutje dhe angazhohuni ditë e natë në mallëngjim dhe nga shërim. Kur vjen çasti i fatkeqësisë, edhe zemrimi i Zotit është ndezur. Bëni dua, shprehni keqardhje, jepni sadaka, zbutni gjuhën, kërkojni falje Allahut dhe bëni shumë lutje gjatë namazit. Populli thotë se njeriu nuk vdes duke i dhënë fjalë Allahut. Pra, vetëm pranimi i diçkas nuk i jep dobi njeriut, nëse ai është përfill dhe vepron në kundërshtim me të. Çfarë është vepra e mirë? Mesihu premtuar selam e përshkruan veprën e mirë në këtë mënyrë. Ai shkruan: Allahu e ka bashkërenditur besimin me veprën e mirë. Vepra e mirë është ajo që nuk përmban asnjë papastërti. Mbani mend, vepra e njeriut është gjithmonë e rrezikuar. Cilat janë ata kusar që duan të plaçkitin veprën e tij? Është syfaqësia. Kur njeriu bën një vepër sa për syfaqe e jo me qiltërsi. Ujub është ajo dukuri kur njeriu vepron sa për të kënaqur veten. Dukuritë e tjera të shëmtuara dhe gjunahet që dalin prej saj e bëjnë të pavlefshme veprën e njeriut.
Vepra e mirë është ajo që nuk përmban asnjë grimce nga zullumi, vetpëlqimi, syfatësia, mendjemasia apo cenimi i të drejtave njerëzore. Njeriu ruhet në këtë botë, ashtu sikur mbrohet në jetën e paskësajme. Edhe në ahiret, njeriu e mbron vepra e mirë. Nëpërmjet saj do të kënaqet Zoti dhe do të shpërblej atë me mirësi. Vepra e mirë e mbron njeriu edhe në jetën toksore nga mjaft brenga dhe mundime. Nëse një pjesëtar i familjes bën vepra të mira, kjo e mbron gjithë familjen. Duhet të kuptoni që nëse ju mungon vepra e mirë, nuk ju ndihmon dot as besimi. Nëse mjeku shkruan një recetë, kjo nënkupton që duhen siguruar edhe përdorur barna që janë shënuar në të. Nëse ai nuk e pi ilaçin dhe ruan vetëm recetën, ai nuk do të ketë asnjë dobi. Ju tashmë jeni penduar, por Zoti dëshiron të shikojë se sa keni pastruar veten pas kësaj pendese. Ka ardhur koha kur Zoti do të dallojë njerëzit në bazë të takuas. Shumë kush shpreh pa kënaqësi ndaj Zotit. Ndërkohë nuk e vështron veten. Çdo gjë që vjen si pasojë e padrejtësive të njeriu ndaj nefsit të tij, përndryshe çdo gjë që vjen si pasojë e padrejtësive të njeriu ndaj nefsit të tij, përndryshe çdo gjë vjen si pasojë e padrejtësive të njeriu ndaj nefsit të tij. Përndryshe Allahu është i gjithëmëshirshëm dhe mëshirbërës. Disa njerëz janë të vetëdijshëm për mëkatet e tyre, ndërsa ka edhe të tillë që nuk kanë asnjë haber për gabimet e tyre. Kjo është arsye që Allahu i Lartësuar na ka porositur që t'i kërkojmë falje në çdo kohë. Njeriu duhet të bëjë istikfar për çdo mëkat, qoftë i dukshëm apo i fshehur, qoftë ai që bëhet me dijeni apo me pa dijeni, që bëhet nga dora, këmba, gjuha, hunda, veshët apo sytë e tij. Këtë ditë ju duhet të recitoni lutjen e Ademit alayhis salam. Ajo lutja është: Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. O Zoti ynë, ne I kemi bërë keq vetes son, prandaj nëse ti nuk na fal dhe nuk na mëshiron, ne vërtet do të jemi nga të humburit. Kjo është lutje e pranuar qysh prej fillimit. Mos kaloni jetën me indiferencë. Njeriu që kalon jetën me vigjilencë dhe syhaptësi nuk pritet që të bjerë në një fatkeqësi të madhe. Pra njeriu që jeton duke pasur frikën e Zotit nuk bie në vështirësi apo mundime të jashtëzakonshme. Asnjë fatkeqësi nuk shfaqet pa lejen e Zotit, siç më kishte shpallur këtë lutje. Rabbi kulli shay'in khadimuka, Rabbi fahfadhni wansurni warhamni. O Zotim, çdo gjë është në shërbimin tënd. O Zotim, mbrojmë, ndihmo-më dhe mëshiro-më. Ne besojmë që çdo gjë është në dorën e Zotit. Daç e bën me apo pa ndërmjetësim. Prandaj ju duhet të kushtoni vëmendje këtyre dy lutjeve. Çdo musliman hamedian duhet të reflektojë mbi gjendjen e tij. Apo përmbush çdo musliman hamedian përgjegjësinë e tij pas pranimit të Mesihut të premtuar selam dhe pas beslidhjes me të. Kam analizuar që disa prej nesh nuk kryen as namazet e detyrueshme, nuk I kushtojnë asnjë vëmendje istikfarit apo kërkimit të faljes, nuk kujdesin për të drejtat e njëri tjetrit. Nëse ndodhemi në këtë drejtë, si mund të pohojmë që me të vërtet jemi duke bërë vepra të mira, apo jemi duke përmbushur detyrën tonë si ahmedian? Të tjerët po hyjnë në gjuna duke mos mohuar Mesihun e premtuar selam, ndërsa ne, duke mos I ndrequr gabimet tona, duke mos përmbushur betimin ton, po bijem në mëkat dhe edhe pse e kemi pranuar atë. Ne duhet të analizojmë gjendjen tonë me shqetësim dhe merak të madh. Allah në mundsoft të mos u bëfshim kursi ata që kremtojnë ditën e Mesihut të premtuar selam thjesht si një zakon. Përkundrazi u bëfshim si ata që përmbushin përgjegjësinë e pranimit të Mesihut të premtuar selam. Zoti na bëf prej atyre që ruhen nga të gjitha rreziqet e brendshme të jashtme. Allah na ruajt nga çdo vështirësi dhe sprovë.
Sot dua t'ju jap një lajm të gëzueshëm se nga dita e sotme, pra në ditën e Mesihut të premtuar selam, po niset sërish gazeta Al-Hakam në gjuhën angleze. Kjo gazetë kishte nisur botimin e saj në vitin 1897 gjatë jetës së Mesihut të premtuar selam. Pas një ndërprerje të shkurtër, gazeta u lancua sërish në vitin 1934. Kjo ishte gazeta e parë e xhamatit gjatë kohës së Mesihut të premtuar selam. Gazeta do të botohet me një tirazh të kufizuar, por do të jetë i disponueshëm me njëherë pas hutbes në faqen e saj www.alhakam.org. Po kështu, gazeta mund të aksesohet nëpërmjet telefonave smart dhe tabletave. Është lancuar aplikacioni i saj me emrin Al-Hakam. Duke shkarkuar këtë aplikacion, që është i përshtatshëm për sistemet operative Apple dhe Android, lexuesit mund të lexojnë lehtësisht këtë gazetë. Numri i parë i kushtohet ditës së Mesihut të premtuar selam. Numrat e ardhshëm do të publikohen rregullisht të premteve. Njerëzit mund të përfitojnë prej saj. Dashur Allahu, fillimi i tanishëm i gazetës të vijojë pa ndërprerje. Përderisa gazeta do të botohet në anglisht, prandaj njohuesit e gjuhës angleze duhet të përfitojnë veçanërisht nga kjo gazetë. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.